Nëse ti e duke vendosur në lëkurë hidratues, më pas krem dielli, më pas primer dhe më pas vendos fondatinën, je duke humbur një nga hapat më kryesor që do ta bëjë make-upin tuaj të ndahet, siç duket dhe këtu, që ka filluar të copëzohet. Por, çfarë duhet të bësh në vend të kësaj? Si fillim, do të aplikojmë kremin hidratues, do ta përhapim në fytyrë dhe do ta lëmë të thahet për të paktën 1 minutë, derisa të bëhet pak stiki. Pasi hidratuesi juaj është tharë plotësisht, do të aplikojmë kremin e diellit dhe përsëri do ta presim që të thahet plotësisht në lëkurë. Pasi dhe kremi i diellit është tharë, vendosim primerin në fytyrë dhe do ta presim gjithashtu derisa të thahet pak, pra nuk do e vendosim fondatinën direkt në lëkurën kështu. Dhe pasi lëkura e ka përthithur të gjithë produktin, tani do të vazhdojmë me fondatinën dhe do ta përhapim. Në këtë mënyrë ndodh që fondatina nuk ka shanse që të kriset, pasi produkti është absorbuar nga e gjithë fytyra dhe nuk është më ngjitës. Pra, është shumë e rëndësishme që ju të vendosni produktet e skincare-it përpara se të bëni make-upin, pra fytyra do një hidratim shumë të thellë, por duhet të prisni derisa produktet e skincare-it të absorbohen nga lëkura, në mënyrë që të vendosni produktet e make-upit sipër dhe make-upi të mos ju ndahet në asnjë moment.